Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Gjatë orëve të fundit në rrjetet sociale apo qarkullojnë disa foto ku duket Romeo Veshaj që me sa duket është përfshirë në një aksident automobilistik. Nuk dihet saktësisht se si ka qenë dinamika e plotë e ngjarjes, por nga fotot duket se një motor gjendet i shtrirë në rrugë. Ndërkaq ka ardhur ambulanca dhe Romeo Veshaj shihet pranë dyerve të hapura të ambulancës, ndërkohë që një mjek e mban nga krahu. Qytetar të shumë të shprehen se aksidenti ka ndodhur në aksin Tirana-Elbasan rreth orës 15:49 minuta. Nga ana tjetër, nuk dihet se cili ndodhet brenda ambulancës kur Romeo kërkon të futet brenda, nëse është Donaldi apo dikush tjetër.